Për disa javë një burrë i quajtur John vuajti nga kafshime misterioze që shfaqeshin çdo mëngjes, duke e lënë lëkurën e tij të kuqe dhe të kruhej në mënyrë të pakontrollueshme. Ai mendoi se ishte një infeksion i zakonshëm i cicmicave të shtratit, por kur mjekët më në fund zbuluan të vërtetën, zbulimi i tmerrshëm la të gjithë në shok. Çfarë krijesash të padukshme po ushqeheshin me Johnin natë pas nate dhe pse as specialistët e dezinfektimit nuk mund t'i gjenin? Historia e tij zbuloi një parazit kaq të rrezikshëm saqë tani po alarmohen ekspertët në të gjithë botën. Për disa javë, John jetoi sikur në një makth. Çdo mëngjes ai zgjohej me njolla të reja të kuqe në krah, qafë dhe trup. Kruajtja ishte pothuajse e padurueshme dhe ishte një kujtesë e vazhdueshme se diçka po zvarritej në lëkurën e tij gjatë natës. Ai provoi gjithçka, përfshirë larjen e çarçafëve me ujë të nxehtë, pastrimin me fshesë me korrent në çdo qoshe, spërkatjen me insekticide pa recetë. Megjithatë, kafshimet vazhduan të shfaqen dhe ai ishte i sigurt se ishin cimica shtrati. Çfarë tjetër mund të ishte? Pas një tjetër nate pa gjumë, Gjoni qëndroi pranë shtratit të tij duke parë dyshekun sikur të ishte një armik. Ai tërhoqi ngadalë çarçafët, duke kërkuar shenjën më të vogël të lëvizjes. Asgjë nuk ndodhi. As insekte të vogla, as njolla gjaku, as lëkurë të rënë. Kjo po e çmendte. Ai filloi të bënte kërkime në internet, duke shpresuar të konfirmonte dyshimet e tij. Çdo kërkim çonte te i njëjti fajtor, cimica e shtratit, nga metodat e rekomanduara për zbulimin e tyre si inspektim i dyshekëve, kontrolli i qepjeve të mobiljeve, vendosja e kurtheve, asgjë nuk ndihmoi. Nëse do të ishin cimica shtrati, ai do të kishte gjetur ndonjë provë deri tani. Një natë, në një përpjekje të dëshpëruar për t'i kapur në flagrancë, Gjoni vendosi kamerën e telefonit të tij për të filmuar shtratin e tij ndërsa ai flinte. Ai e pozicionoi atë me kujdes duke u siguruar që jastëkët e tij dhe gjithçka rreth tij të ishin qartësisht të dukshme. Ai shkoi në shtrat duke u ndjerë i sikletshëm, por i vendosur. Mëngjesin tjetër ai rishikoi pamjet. Për orët e para asgjë nuk ndodhi, por rreth orës 3 të mëngjesit ai vuri re diçka të çuditshme. Batania e tij lëvizi pak, sikur diçka po lëvizte nën të. Ai nuk mund të dallonte asnjë kontur, vetëm një vallëzim të paqartë. Por kur ndaloi dhe zmadhoi, ai nuk pa as insekte, as mizë, asgjë të njohur. Vetëm një ndjenjë shqetësuese se diçka vërtet ishte aty, thjesht shumë e vogël ose shumë e shpejtë për t'u parë. Por atë ditë, Gjoni thirri kompaninë e dezinfektimit. Ai kishte nevojë për profesionist. Kur specialisti, një burrë në moshë të mesme i quajtur Andres, arriti, ai dëgjoi me durim ndërsa Gjoni përshkruante problemin. Anders tundi kokën me mendueshmëri duke mbajtur shënime në bllokun e tij, pastaj vuri doreza dhe filloi një inspektim metodik të dhomës së gjumit. Ai shndriti një elektrik dore përgjatë çdo qepjeje të dyshekut, çmontoi kornizën e shtratit, shikoi pas mbështetëses së kokës përgjatë parvazeve dhe madje ekzaminoi qilimat. Një orë më vonë, Anders tundi kokën. "Nuk gjej asnjë shenjë të cimicave të shtratit," tha ai, duke u vërejtur në konfuzion. "A jeni i sigurt që kafshimet ndodhin natën?" Gjoni fërkoi pjesën e pasme të kokës. "Po, zgjohem me plagë të freskëta pothuajse çdo mëngjes. Kruhem tmerrësisht. Duken si kafshime cimicash shtrati. Çfarë tjetër mund të jetë?" Anders psherëtiu dhe ngriti dorën për të gërvishtur nofullën. "Nuk e di. Ndonjëherë njerëzit i ngatërrojnë kafshimet e insekteve të tjera me kafshimet e cimicave të shtratit. Mund të jenë pleshtat. A keni ndonjë kafshë shtëpiake?" "Jo," tha Gjoni, zhgënjimi i dukshëm në zërin e tij. "Unë jetoj vetëm. Nuk ka kafshë shtëpiake. Nuk kam dalë jashtë kohët e fundit, vetëm këto kafshime që thjesht nuk zhduken." Anders e shikoi me dhembshuri. "Unë mund të vendos disa kurthe profesionale, të shohim nëse kapim diçka. Nëse ju pengon, do t'i lë gjatë natës dhe do të kthehem nesër." Gjoni pranoi. Ai ndjeu një shkëndijë shprese. Ndoshta kurthet e Anders do të konfirmonin praninë e cimicave të shtratit dhe ata mund t'i hiqnin qafe ato. Atë natë ai u përpoq të flinte përsëri, duke ditur që kurthet ishin vendosur. Por kruajtja, si gjithmonë, u kthye. Të nesërmen Anders u kthye dhe kontrolloi kurthet e tij. Ai tundi kokën në hutim, asnjë kapje, këto kurthe janë të dizajnuara posaçërisht për të tërhequr cimicat e shtratit. Nëse do të ishin këtu, do të kishim parë të paktën një deri tani. Ai i nguli sytë tek Gjoni duke ngritur vetullat. Unë mund t'ju rekomandoj të shkoni te një dermatolog, mund të jetë një gjendje e lëkurës që i ngjan kafshimeve të insekteve. Shpatullat e Gjonit u lëshuan. Gjëja e fundit që ai donte ishte një tjetër rrugë pa krye. Por ai bëri një takim tek dermatologu, Doktor Harry, ekzaminoi vendet e kafshimit, mori një biopsi të një zone të inflamuar dhe premtoi të raportonte rezultatet. Ndërkohë ai përshkroi një krem për të lehtësuar kruajtjen. Për një moment të shkurtër Gjoni mendoi se ndoshta ishte e gjitha në kokën e tij. Po shenjat ishin aq të qarta dhe kruajtja e natës ishte e pashmangshme. Ai u kthye në shtëpi në një humor të keq. Ai donte të provonte kremin, të priste rezultatet e testit dhe të shihte nëse kafshimet do të mbeteshin. Kur doktori e thirri përsëri, ai kishte kafshime të reja në kyçin e dorës dhe nën krah. Zëri i dermatologut në telefon tingëllonte i kujdesshëm. Biopsia juaj tregoi një reaksion inflamator tipik të kafshimeve të insekteve. Nuk ka asnjë tregues se kjo është shkaktuar nga një sëmundje dermatologjike. Diçka po ju kafshon, John. Ai ndjeu një të ftohtë. Atëherë pse nuk mund t'i gjejë askush? Pati një pauzë. Unë do të doja t'ju rekomandoja një entomolog, një specialist në identifikimin e insekteve. E di që kjo tingëllon e pazakontë, por ne mund të kemi të bëjmë me diçka më pak të zakonshme se cimicat e shtratit. Unë kam një koleg të konsultohet herë pas herë për raste të errëta mjekësore si ky. Nëse nuk ju pengon, unë mund të caktoj një takim, sugjeroi doktor. Gjoni pranoi megjithëse ideja që problemi i tij ishte aq i pazakontë sa që kërkonte përfshirjen e një specialisti e bëri atë të ndjehej i shqetësuar. Një javë më vonë, ai u takua me Doktor Chang, një entomolog i njohur për konsultimet e tij për raste të rralla. Doktori e përshëndeti atë me një ton të qetë dhe qetësues. Unë e kuptoj që keni kaluar një sprovë të vështirë, tha ai, duke parë shënimet që Doktor Harry kishte dërguar. A jeni i sigurt se kjo ndodh vetëm në shtëpinë tuaj? Gjoni tundi kokën. Nuk marr kurrë kafshime të reja, kur kaloj natën në shtëpinë e prindërve të mi apo edhe kur kaloj natën në shtëpinë e miqve. Kjo ndodh vetëm në dhomën time të gjumit. Doktor Chang anoi kokën me interes. Kjo sugjeron se burimi është i lokalizuar. Nëse nuk janë cimicat e shtratit, mund të jenë diçka krejtësisht tjetër. Le t'i hedhim një vështrim të afërt mjedisit në të cilin flini. Ai nxori një çantë të vogël, e cila përfshinte lenta zmadhuese, tuba provash dhe rrëshqitje mikroskopi. Kthyer në apartamentin e Gjonit, Doktor Chang ekzaminoi ngadalë me metodat e tij dyshekun, shtratin dhe kornizën duke përdorur një llampë koke dhe lupë. Ai mori mostra të vogla pluhuri dhe fijesh nga qepjet e dyshekut dhe i mbylli me kujdes në shishe. Ai madje mblodhi disa nga kornizat e drurit të shtratit në një qese mostrash. Gjatë gjithë procesit ai foli shumë pak, vetëm tundte kokën herë pas herë. Gjoni e vëzhgoi atë me kujdes. Ai vuri re se Doktor Chang u tendos pak. Kjo ndodhi kur entomologu ngriti qoshen e dyshekut dhe ekzaminoi pjesën e poshtme të tij. Doktor Chang u vrejt dhe solli lupën më afër, pastaj mori shpejt një mostër. Fytyra e tij ishte e zbrazët, por Gjoni ndjeu se diçka ishte gjetur. A keni parë diçka? Pyeti Gjoni, zëri i tij dukej më urgjent nga sa kishte ndërmend Doktor Chang shtrëngoi buzët. Nuk jam shumë i sigurt. Kam vënë re diçka të pazakontë, më duhet të analizoj mostrat nën mikroskop. Le të mos nxitojmë në përfundime ende. Zemra e Gjonit u lëshua. Një tjetër pritje, një tjetër natë pasigurie. Por ai kuptoi nevojën për thellësinë. Doktor Chang u largua me mostrat e tij duke premtuar se do të telefononte sapo të kishte ndonjë përgjigje. Atë natë John u largua nga dhoma e tij e gjumit për sigurinë relative të divanit të dhomës së ndenjjes. Ai u mbulua me batanije të sapolara, duke u kapur pas shpresës se largimi nga shtrati do të bënte të ndihej më mirë. Por kur u zgjua zemra i ra, kafshime të reja dhe njolla të kuqe u shfaqën në kyçin e këmbës. Stomaku i tij u shtrembërua, ndërsa fërkoi lëkurën e irrituar. Dhe atëherë kuptoi çfarë do të ishte që po përhapej. Nuk ishte i kufizuar në shtratin e tij. Ai ndjeu se ishte e pandalshme. Ndërsa po mendonte se çfarë të bënte më pas, telefoni i tij ra. Gjoni e kapi telefonin, ishte doktor Chang. Zëri i tij në linjë ishte i mprehtë dhe urgjent. Gjon, duhet të vish në laboratorin tim menjëherë. Urgjenca në tonin e tij e bëri stomakun e Gjonit të shtrembërohej edhe më shumë. A është diçka e keqe? pyeti ai. Mezi ndëgjohej. Do t'ju shpjegoj gjithçka kur të arrini, u përgjigj doktori. Rrugës për në laborator, Gjoni po mendonte me ethe. Pëllëmbët e tij ishin të djersitura në timon dhe mendja e tij po kalonte skenarët më të këqija. Kur hyri në laboratorin e vogël, steril, nervat e tij ishin në kufi. Doktor Chang e përshëndeti atë me një tundje koke të shkurtër, shprehja e tij e zymtë në mënyrë të pazakontë. Ai tregoi tryezën ku qëndronte një filxhan i vogël në një mikroskop të fuqishëm. Këto janë monstrat që morëm nga dysheku juaj. Shikoni vetë se çfarë gjetëm, tha doktor Chang. Gjoni u përkul, duke ngulitur sytë përmes okularit. Kur e kuptoi se çfarë po shikonte, ai bërtiti. Në fillim Gjoni pa ato që dukeshin si hendeqe të pluhurosura dhe fibra pluhure. Pastaj ai vuri re figura të vogla të krijesave më të vogla se koka e një gjilpëre. Ata kishin trupa të gjatë, të hollë dhe disa palë këmbë. Ata nuk ishin të rrumbullakët dhe të kuqërremtë, si cimicat e shtratit. Ata ishin të hollë dhe të shpejtë, pothuajse si krimba në pamje, me gjymtyrë të vogël. Çfarë është kjo? Gjoni u tërhoq, zëri i tij mezi i ndëgjueshëm. Doktor Chang u përkul më afër enës, vetullat e tij të rrudhura në përqendrim. Ai rregulloi syzet e tij, zëri i tij i qetë dhe i qëllimshëm. Ne e kemi identifikuar specien, filloi ai. Toni i tij dukej mos lënë vend për dyshim. Triatoma infestans, quhet. Zemra e Gjonit u lëshua, çfarë është kjo? Doktori shpjegoi se është një parazit që gjendet zakonisht në Amerikën e Jugut. Ata janë të njohur për zakonet e tyre agresive të të ushqyerit dhe aftësinë për t'u përshtatur në mjedisin e tyre. Ata ushqehen me lëngje trupore dhe kafshimet e tyre janë të ngjashme me cimicat e shtratit. Gjoni ndjeu një shtrëngim në gjoks. Sa të rrezikshëm janë! Zëri i doktorit ishte i prerë. Shumë. Ata mund të shkaktojnë infeksione të rënda të lëkurës, reaksione alergjike dhe madje sëmundje sekondare që mund të transmetohen përmes pështymës së tyre. Ata nuk ju kafshojnë thjesht, ata folezojnë dhe shumohen në të çarat e kornizës së shtratit tuaj, ndoshta edhe në mure. Çdo natë ata dalin për t'u ushqyer. Ata janë pothuajse të padukshëm për syrin e lirë dhe kafshimet e tyre imitojnë reaksionin e cimicave të shtratit. Kjo është arsyeja pse të gjithë u mashtruan. Gjoni ndjeu një valë nauze, por si kanë ardhur këtu? pyeti ai, duke u përpjekur me të gjitha forcat të ruante qetësinë. Doktor Chang tundi kokën, mund të ketë qenë e lidhur me mobilje të importuara ose një pako të dorëzuar nga jashtë. Ndonjëherë këto organizma udhëtojnë fshehurazi me mallra. Por ne duhet të veprojmë shpejt. Unë do të thërras një ekip të specializuar. Më vonë atë mbrëmje, Gjoni qëndroi në qoshe të dhomës së tij të ndjenjës kur një grup i vogël ekspertësh me veshje mbrojtëse hynë në dhomën e tij të gjumit. Doktor Chang i vëzhgoi ata nga korridori, duke treguar se ku kishte marrë mostra. Ekipi arriti të shkatërronte pjesën më të madhe të kolonisë duke përdorur një kombinim metodash, duke përfshirë trajtim intensiv me nxehtësi dhe një zgjidhje të specializuar të importuar nga një laborator i avancuar kërkimor. Ishte një proces i mundimshëm dhe ankthues, por në fund ata e shpallën infeksionin e zhdukur. Kur Gjoni më në fund u kthye në apartamentin e tij, ai u ndje sikur ishte në një vend të ri. Shtrati u zëvendësua, muret u riparuan, të gjitha sipërfaqet u sterilizuan. Tani gjithçka ishte e sigurt. Një javë më vonë, Gjoni u takua me Doktor Chang në laborator për një intervistë përfundimtare. Ai shpjegoi se krijesat kishin gjasa të ishin sjellë përmes mobiljeve të importuara që Gjoni kishte blerë në një depo me zbritje disa muaj më parë. Larvat u përshtatën me kushtet e jetesës njerëzore, u shumëfishuan shpejt dhe ushqeheshin me to çdo natë. Ishte një lloj i ri paraziti që tani do të alarmonte ekspertët në të gjithë botën. Mund të ketë ndryshime në procedurat e inspektimit për mallrat e caktuara të importuara. Historia e Gjonit është një tregim i frikshëm dhe paralajmërues se si speciet e huaja, veçanërisht parazitët si Triatoma infestans, të njohur ndryshe si kafshuesi i puthjes apo kissing bug, mund të udhëtojë fshehurazi nëpër botë përmes zinxhirëve globalë të furnizimit. Mësimi kryesor është se jo gjithmonë problemet janë ato që duken dhe ndonjëherë duhet thelluar shumë për të zbuluar të vërtetën. Tani ju pyesim juve. A mendoni se kontrollet e produkteve të importuara duhet të jenë më të rrepta, veçanërisht për mobiljet dhe mallrat e përdorura? Dhe çfarë do të bënit nëse do të zbulonit se kafshimi që ju kruhet nuk është nga një insekt i zakonshëm, por nga diçka krejtësisht e panjohur dhe e rrezikshme? Ju lutemi na tregoni mendimet tuaja në komente.